Me qëllim promovimin e sporteve ujore, u organizua në Lezhë festivalin Ndri. Shumë të rinj shijuan tingujt e muzikës dhe morën pjesë në garën me kajak. Lumi i cili vitet e fundit është kthyer në kanal ujmbledhës të ujrave të Zeza, synohet që të bëhet i aksesueshëm për të zhvilluar aktivitete sportive dhe të rivitalizohet. Për të mos ndot lumi i Ndrin, sepse ne vetë si njerëz adin, nuk e kemi atë kulturën që të mbajmë pastër vendin deri në atë pikë që duhet si në vendet tjera. Jo vetëm për të përmirësuar cilësinë e jetesës së tyre, për t'u sjellë një mënyrë ndryshe dhe stilin ndryshe të jetuarit, për t'i parë sportet ujore si një mundësi shumë e mirë, po themi për një jetë të shëndetshme, por edhe për të ndërgjësuar komunitetin e Lezhës mbi vlerat që ka lumi i Ndrin. Drejtori i Integrimit Evropian në Bashkinë Lezhë, Elson Froku, pranon problematikën e ndotjes së lumit, ndërsa tha se synohet eliminimi i plotësisht i ndotjes dhe kthimi i Ndrinit në një lum të lundrueshëm. Për sa i përket derdhjeve të ujrave të Zeza, ka një projekt i cili do të sistemojë të gjithë ujrat e bardha dhe të Zeza, që është projekti KFV-s. Kajakët kanë nisur të jenë prezente në lumin Ndrin prej disa vitesh, duke u përdorur në aktivitete të ndryshme.